Kancelaria Gjermane Angela Merkel deklaroi se është e tronditur dhe e trishtuar nga sulmi në tregun e krishtlindjeve, duke e quajtur atë një ngjarje të tmerrshme. Merkel deklaroi se sipas të dhënave kemi të bëjmë me një sulm terrorist, duke shtuar se ne do ta gjejmë forcën për të vazhduar jetën tonë ashtu siç e dëshirojmë, në liri dhe në një shoqëri të hapur. Miliona njerëz po pyesin veten si është e mundur që gjatë një shëtitjeje në një treg krishtlindjesh, një vrasës të marr jetën kaq shumë njerëzve, është prehur Merkel. Ajo deklaroi se populli gjerman nuk dëshiron të jetojë me frikën e të keqes. Sipas saj, autori i krimit ishte një refugjat që kishte kërkuar azil në Gjermani. Mediat gjermane njoftojnë se personi që kreu këtë akt të rënd ishte skeduar nga policia për krime të lehta, por jo për lidhje terroriste. Autoritetet në Gjermani bën të ditur se tregjet do të vazhdojnë të jenë të hapura edhe pas këtij incidenti të rëndë.